kemi edhe një zhvillimeve në vend, vetëm pas pak minuta pritet të nisë mbledhja e këshillit mandatave, ku do të merret edhe vendimi për mandatin e deputetit Arben Ahmetaj. Kemi sërish në lidhje kolegun Ermal Qori për detajet e fundit, nëse kanë mbritur apo jo prokurorët, deputetët dhe inkosisht dhe avokatët e zotit Ahmetaj. Ermal, po, sërish fjala për ty, në ndajmë pak minuta tani më nga nisja e mbledhjes. Kanë mbritur pjesa e madhe, me madhe deputetëve, le të themi, apo të gjithë, dhe avokatët, deputetët, prokurorët? Po, në fakt, në ndaj vetëm 5 minuta nga orari zyrtari nisjes mbledhjes, në këto momente, pak se ona më parë, më sakt, duhet theksuar që kanë mbritur prokurorët në kryesin e kuvendit, një pjesë e mirë e deputetëve të opozitës, ndërsa pak se ona më parë pam që të hynde edhe deputeti Ervin Saliani. Do të jenë sigurisht e deputetët e Partisë Socialiste, pra të majorancës, mirë po, ata ndodhen në kryesin e kuvendit në këto momente, do t'i bashkohen mbledhjes nga momenti në moment, sigurisht nga zyrat e tyre që janë aktualisht në kryesin e kuvendit. Pritet që të mërin edhe avokatët, çka do thotë që mbledhja do nisë zyrtarisht. Avokatët janë duke mëritur në këtë moment dhe në këmbë, shohim në rast se do të kemi mundësi që edhe nga ana e tyre të kemi një prononcim të shkurtër. Po. Po, operatorë ndihmo pak me pamjet. Mirimi me pamjet të drejtë për drejta, po? Mund ta saktësoj vendodhjen e tij? Si do të shihim. Mbrojtje masi të përfundon. U përpoqëm që të kishim pak të një reagim nga ana e tyre në raport me prezencën e zotit Ahmetaj, pra me vendodhjen e tij, nuk pati një komunikim nga ana e tyre, sigurisht ndoshta kjo edhe për shkak sepse nuk duan që t'japin të themi informacionet e nevojshme në këtë moment para fillimit të mbledhjes, mirë po mund të themi që nga ky moment gjithçka pritet të nisë zyrtarisht. Do të theksoja gjithashtu që nëpërmjet burimeve kemi mësuar që Partia Demokratike gjithashtu edhe është dhe majoranca në diskutime sipër që kjo çështje të kalojë në seancë plenare të ditës së nesërme, pra për të përgatitur një raport që t'i paraqitet edhe deputetëve të tjerë pra ligjvendësve të Parlamentit të Shqipërisë e më pas të kalojë për votim, ku ata do të jenë ata të cilët do të ndajnë përfundimisht nëpërmjet votës së tyre nëse do t'i jepet leja pra autorizimin, duke hapur kështu rrugë njëherë mirë institucioneve të drejtësisë të bëjnë punën e tyre, apo në krahun tjetër pra që të bëjnë një rrëzim. Megjithatë, deri në këtë moment mund të theksojmë faktin që socialistët nuk kanë përmendur ose nuk kanë theksuar që do të bëjnë buroj për Arben Ahmetaj, një siç kanë proceduar edhe me deputetë të tjerë pra ose me raste të tjera të ngjashme më herët. Mirë, faleminderit Ermal Qori për detajet.